Nga Korça, sekretari përgjithshëm i grupimit të rithemelimit Flamur Noka, si dhe kryetari grupit parlamentar të kësaj partie Gazmend Bardhi, u kanë bërë thirrje qytetarëve korçar të jenë të pranishëm në protestën e thirrur nga Partia Demokratike në datën 20 shkurt. Bardhi ka kërkuar çdo demokrati të marrë me vete edhe pjesëtarë të familjes në këtë protestë që sipas tij do të jetë masive dhe paqësore. Gjerastin t'i bëj thirrje çdo qytetari të Korçës të na bashkohet në bulevardin Dëshmor të Kombit në orën 5:30 në datë 20, jo thjesht për protestuar krah Partisë Demokratike apo për Partinë Demokratike, por për protestuar për veten, fëmijët e tyre dhe familjen e tyre. Do të jetë formë reagimi qytetar sigurisht, prandaj nuk ka asgjë për të ndalur, qytetarë do duhet vinë bashkë me fëmijët e tyre, bashkë me familjarët e tyre, me kushërinë dhe me miqtë, do duhet jemi të gjithë si një formë reagimi ndaj qeverisë. Nga ana tjetër, sekretari përgjithshëm Flamur Noka i pyetur për skenarin e mundshëm të kësaj proteste, është përgjigjur shkurt kur tha protesta është protest. Protestat janë protesta. Sot është dita për të protestuar. Korça ka nevojë për një tjetër këndvështrim, Korça nuk ka nevojë për këtë lloj qeverisje, ka nevojë për ndryshim dhe Korça ka nevojë për të parë për të vëmendjen e shtetit dhe jo për thundrën e pushtetit. Të shoqëruar edhe nga deputet, antar dhe simpatizant të opozitës, Bardhi dhe Noka kanë bërë një ecje në qytetin e Korçës, duke ju kërkuar qytetarëve të protestojnë me 20 shkurt.